Shkupi, Tetova dhe Gostivari janë qytetet me numër më të madh të, të infektuarve me virusin Corona. Numri rasteve aktive në Shkup deri në ditë të djeshme ka arritur në 2246, 1330 në Tetov dhe 927 në Gostivar. Për rjedhoj, është rritur edhe presionin nda i spitalit të Gostivarit, ku po trajtohen bi 90 pacient me komplikime shëndetsore, shumica e tyre kanë nevoj për mbështetje oksigenike. Kështu bën të ditur doktor Ratko Naumovski, udhëheqës i repartit infektiv në spitalin e Gostivarit. Në infektiv në Todeleni e Denes prestuva 24. Në repartin infektiv i kemi 24 pacientë dhe 3 janë në ambulancë. Në spitalin modulari kemi 26 pacientë, apo gjithse 53. Nga të gjithë këta, 35 janë në mbështetje oksigenike. Me një dosë janë të vaksinuar 2 pacientë dhe të tjerët janë të pavaksinuar. Ndërka që në repartin internistik, i kemi edhe 27 pacientë, 5 sëmbëdhjet për e tyre janë në oksigenoterapi. Dhe në repartin neurologjik i kemi një mbëdhjet pacient, 10 prej të cileve janë në mbështetjë oksigenike. Numri më i math janë në gjengje të rëndë, është rritur edhe numri i vdekjeve njufton në omoski. Aje përshkruan situatën si alarmante dhe konsideron se sidomos Gostivari dhe Tetova kanë nevoj për karantin me qëllim që të ulen sa do pak numrat. Vaka ne bilo od početo kod od koja se pojavi pandemija. Kështu nuk ka qenë që kur ka filluar pandemija. Pra, në as një valë para prake, duhe përsërisa të që tha ditë më parë koleguim, nuk është pandemi, por tsunami virusit për zvoglim të numrit të të infektuarve, besoj se duhet karantin, si për të tovën ashtu edhe për gostivarin, sepse këtë ne e sugjerojnë numrat. Unë sërish apeloj që qytetarët i respektojnë masat dhe të kujdesen për shëndetin e tyre, thot në umoske. Kosë fundit gostivari për shdo ditë shënon nga një rekord të ri për nga numrit të infektuarve të vetëri në bazë dhe ditore. Dje kishte 132 rastit të reja, 24 të shëruar dhe 2 pacientë që kanë ndëruar jetë që nga fillimi i pandemisë në këtë region nga virusi korona janë prekur 6249 qytetar. Prej tyre, 5055 janë shëruar, ndërsa 267 kanë ndëruar jetë. Për ditën e sotme, Ministri e Shëndecis njofton për mbi 1.000 rastit të reja në nivel të shtetit.